Emisioni i personazh Shalp Tunal Bykej TV mund të shohet nga Ria Money Transfer dhe Easy Pay Albania. Ata që janë gjithmonë gati në shi, bor, diell. Çdo ditë ata zgjohen, përgatiten, spikasin për të arritur qëllimet e tyre, për të bërë jetën më të mirë, për ata që i kanë në mendje çdo moment, për ata që janë atje në vendlindje. Ne, në Ria dhe Easy Pay, e dim se sa e rëndësishme është familja. Kjo është arsyeja pse dërgesat me ne janë më të shpejta, të sigurta dhe të lira. Ria Money Transfer dhe Easy Pay dërgojnë para aty ku vërtet ka rëndësi. Përshëndetje të nderuar televizikues të Albykej TV, mirë se keni ardhur në emisionin e çdo të diele personazh Alb. Ashtu siç e keni parë dhe nga njoftimi, ashtu siç e njohur edhe me njoftimin që kemi përgatitur para parkesht, sonte është e ftuar speciale një nën model, një mama speciale, por nuk kam dëshirë të flas shumë sepse në mënyrë që të prezantoj sa më shumë, pastaj ajo do emocionohet, pastaj do emocionohem edhe unë, kështu që nuk shkon. Më mirë, fillojmë direkt. Pa na glabëruar ato emocionet e qastit. Mirë se erdhe e dashur, Kejla Tarazhi, dashur miq, një nën model për jo vetëm. Kemi i përdiskutuar gjëra shumë të bukura, shumë të mëdha, shumë të forta, madje ndonjëherë ndoshta dhe duken si të pa kapërdishme, të pa besueshme, por ja që ndodhin, janë gjëra që Kejla Tarazhi i ka kaluar, po i kalon, dhe me ndim Zotit dhe me besimin e saj të plot, ajo do të rregulloj gjithçka në jetën e saj, si Kejl, por jo vetëm, asnjëherë jo vetëm. Kejle, dashur, mirë se erdha. Mirë se u gjeta. Ke emocione, e shikoj, edhe unë gjithashtu. Se të kemi unë emocione, ja që ndollë. Dashur mish, Kejla Tarazhi, përveç është një Kejl, fantastike kësho, 2 metër njëri, një mis komplet, një mama bjonde, si bëj qjell, e, qëfar do të thot, e, mirë ti. Përveç se ka një bukuri fizike, që a ju falendorën pa diskutim Zotin edhe prindajt e saj, por ka dhe një bukuri shpirtrore që e transmiton. Na kam bushur në emocione në këtë emision live dashur miq, nuk e di pse, por Kejla ka dhe diçka tjetër. Për të na startuar, për të na larguar emocionet e kësaj të diele, Kejla do na tregoj diçka për veten, në mënyrë se si ajo e përkufizon veten në mënyrë që ne në një mënyrë ashtu një tjetër të njihemi disi shkurtimisht se si ajo e përkufizon veten. Si çam të na thuash? Nga t'ja filloj. Si e Shkela, qëfar tipi? Unë jam si kur t'jenë situatat. Jam e qeshur, e dashur, e mirë, e ëmbël. Po jam edhe egër. Jam edhe egër. Varet nga situata. Mirë, Kejle dashur, a ke mundësit nga tregosh diçka për prej ardhin tënde familjare? Po, unë jam erditore, me origin, vinë nga një fshat quhet Tarazh. Atje jam lindë rrit, kam mbaruar shkollën mesme në Rrëshën. Pas shkollës mesme unë ika në shkollën në Tiranë. Kam një motër, kam dy vëllezër, mamin, babin, kushëri plot, si përmend dot. I përshëndesim gjithë fort e fort. Në pamundësi për t'i përmendur, pa diskutim që është e pamundur, ne i përshëndesim pa diskutim, por kryesisht familjen e Kejles. Dhe në veçanti djalin. Atë keqen, atë i kemi të dorët. Ajo është që është i ambitorët. Ska, pa diskutim që po. Kejle dashur, nëse e kthehemi disa vite në retrospektiv, qëfar më banë mënd nga Kejla vogël? Unë kam qenë fëmi që rria urt. Oh, pas më thuaj. Doja gjoja ishe fëmi kurios. Okej.
Kam qenë, nuk u duksha si gocë, u duksha shumë si qunë. Edhe më pëlqente zia peshkë, lozia futbol. Isha si qunë, nuk isha si gocë. Po pse u kel? Po rritësha në fremen e qunave, ishin gjithë quna. Edhe unë isha e goca më e madhe. Nuk isha shumë kushërirat të njëjtën mosh. Nga që ishi komplet në mosh në brez tjetër. Po, edhe më pëlqente. Po rritësha në fshat. Më pëlqente ujë, më pëlqente lumi, më pëlqenshin këto gjonat. Edhe jam marrë më shumë... Aty më kishte i natë dhe gjyshja, sepse zboja pundore. Nga to që në distarit, ato gjyrat... Ato doja ti... Donë ta jo që ti mësoja, po. Kur? Kur, asë njëherë nuk imësove, asë kur. Kur së bërë. E preferuara e kuaj, e kujt ka qënë kila të rasi? Pse pikrisht e preferuara e gjyshit? Sepse shikonte si qumë, shikonte ingjaja shumë babajt atit. Okay. Nga paracitja dhe nga karakteri. Edhe gjyshi im ka majtë fotografinë portofol. Ua! Po ka patur një moment që ti i ke kuptuar, të ka të reguar si sekret? Ishim në i dasëm, në dasmën e Gjagjajt. Okej. Kur bëhet nusë, kur vjen nusë që bën kafe në mëgjesit tonën. Po. Në ngrina boni gjithë dhe tha, Edini tha, në portofoli fotografi në ku ju mbaj. Ne po thonim, emrat e qunave se plak. Vlezërët, familjës qunave, së po është fjallë. Dhe të gjithë ju, ose të gjithë ata më të mëdhej se ti, po jepni nga një alternativë. Po, edhe kur tha timen, kur tha timen, zemra malë. Si, e hapi portofolin edhe më tregoj, ua. Si gjithëve. Gjithë, zemra malë, më e veçantam. Atë kishë. Dashurmish, juftoj të ndiqni këtë intervjist, unë juftoj pa diskutim të ndiqni gjdo intervjist dhe gjdo të diele, pas një loj diskutimi, por... Në mënyrë më speciale, juftoj të ndiqni intervistën e ditës së sotme. Kjo bukuroshja 2 metroshe bjonde me si buqiell, ka aqe shumë gjëra, aqe të fuqishme, të bukra, të forta, emocionuese për të na treguar, kështu që juftoj të qëndrojmë së bashku deri në fund të këtij transmetimi live. Kele dashur, për vijuar tek një tjetër stat shumë i rëndësishëm i çdo personi, siç është adoleshenca. A ke diçka në ndonjë moment që të na tregosh diçka të bukur, ndonjë gjë kështu fani pse jo? Adoleshenca në atë kohë s'ka qenë se isha të rritë kalamajt e mamit e të babit. Duke rritë kalamajt e nënës dhe të babajt, ashtë si ta kuptoj më shpirë, Po tu kujdes për moqë të vlezit dhe se jam e madhja. Sa kalamajt të mamit dhe të babajt ke rritër? Gjithë. Bësh ka e se du të thyrë që këtë, sepse do kalojmë një temë shumë delikate dhe nuk du njerëzit mendojnë që Kela është e mërzitur gjithkohës, është e trazumë gjithkohës, por nuk jam, unë jam Kela që shikojmë tani. Pa diskutim, asë nuk e vëmë dushim fare. Adoleshenca ime, kur po doja të konkuroja për shkollën, shkollën e lartë, po mbaroja shkollën e mesme dhe do... Jo, dalimi qik pak të shkolla e mesme, please, aty të ndalimi qik të Kela nga 8 vjeçarja e asaj kohë, pop, në gjimnaz. Gjimnaz, isha me flokë shkurtra, isha si qunë, shumë e dobet, jarë zakoni shumë e dobet. Nuk daloni një herë, e jam qunë, e më gocë, së boni do dalimin. Pastaj, unë isha ajo femra që u gjeja gjithmonë ke fushat e volejbolit e të basketbolit. Bëj fjalë në rëshqen? Pa. Okej. Lozja gjithkohës. Pra një fëmi shumë i stërvitur, një fëmi shumë i shëndetshëm, shumë i kalitur. Pa, e doja pa fund sportin. Dhe më pëlqente volejbol, më pëlqente basketboli, shoqëria. Isha në njëre mrapsht, se mësoja shumë edhe i nxjerrja gjithë nga klasa. E po ka lezet o Kele dashur kur organizatori është kokë më vete që do të thotë edhe mëson, edhe privilegj për qënë i pari në mësime, edhe i pari në organizime është e bukur. Privilegj pikë baro. Se për të organizuar gjithë kushi që s'ja ka idin fare shkollës, organizon. Ja, isha në jërë këshu. Po justifikoja vetëm e mësime. Nga që e, po. Nga që notat, rezultate gjithë më mira. Por në mësot të Kela i nëzirë të gjithë për jashtë. Se diqka do bëhe atër. Mësë në marrë do të keqë. Dhe gjithë me Kelen. Po, më kanë dashë shumë. Kel, ma shuaj pa kuriozitetin, sepse përvecë unë të adhëroj shumë gjëra tua, po e them këshu publikisht live.
jo radh, jo shpesh herë radhje ndodhin këto gjëra publike, këto adhurime kështu, po na tregon pak, përveç se karakteri, personaliteti, bukuria etj etj. Gjatësinë trupore nga këtë marr, nga nëna, nga babai? Nga gjyshi. Gjyshin e kam shumë gjatë. Unë i kam gjatë gjyshin. Mos kishin frikë në shkollë kështu 2 metrosh ti? Jo, me hiç pa. Jo, hiç pa, gjithë shkolla jashtë në borë. Me të thënë drejtën, kemi qenë brez tjetër, kemi qenë shumë dashur. Kur shoqet e klasës ishin si motra dhe vlezër, ka qenë një brez tjetër me... Së unë e kam rrujt akoma shoqërin me shkollën e mesme, që është shumë rrallë për ndodhë në këto kohë, edhe unë i du shumë ata, jashtëzakonisht shumë. I përshëndesin fort. Po, është papa ju përshëndes, pa fund, pa fund, pa fund, i du shumë, i du shumë. E kemi rrujt atë sepse po na ngacmonte në një shkollë të mesme për shembull. Prit një herë. Nuk shkonim te baba, te vllezë. Jo, jo, aty. Aty. Do i rregullonim aty. Çuna te klasa. Po. Me thënë drejtën kam pas një shoqëri, kam pas një femëri shumë të bukur ku kemi çfarë tregojmë me shokët, me shoqet. Sepse ishin këto udhëtimet. Pa diskutim. Ai u ka shtërtia ndërmjet njëri tjetrit. Unë kam qenë shumë e fat që prindrit e mi s'm kanë ndalu kurrë për asnjë gjë. Kam qenë shumë e lirë. Edhe shoqet e mia ndoshta su lejonin të iknin në ekskursione apo në gjëra, po unë po, unë kam pas atë fat. Fat ajo, pa diskutim. Po, edhe hajde ikim të në Shkodër të Rozafa, hajde ikim Tiranë, gjithani. Edhe gjithmonë grup, gjithmonë të organizuara, bukur bukur, më pëlqen. Mirë, erdhi matura. Po. Si ka qenë provimi maturës? Hera parë që veshja fustan. Dia me atë. Na qishë mirëdhin. Po si mu e dashu hera parë që vishje fustan? Po se ndjeja vetën me vesh fustan. Po ke veshë edhe shumë këpus me taka ose sandale me takat larta? Ku kam, i kam ra gjithë fshatit me gjedi palë. Kom në dësë të një shikë. O, dashër miqë. Prit se ka shumë, kjo është vetëm fillimi, s'keni parë gjë akoma, ka pa thënë dikush, një tjetër i gjatë. Pa. Mirë, pastaj, mbrëmje maturës në ato momentet... Isha i shoqëru, okay. Me i qunë, se gjithë ishim qifte, do esnim në për qytet, edhe do shumë. Edhe kejla kështu prit njërë. Pa, po, i shkova, regulova flokët, kisha hek vetë, la, o të kishë. Mos më thëjshë edhe vetë, për herë pa, parë të heqërë. Pa, për herë parë. Edhe pa, ki thështë mami, mëse hek shumë. Mos, lute, mos të visë. Pak. Po make-upi ishte i herës parë dhe make-upi si që edhe vetë u lakë tjetë. Ok. Kështu i bënë e jërë fshirë zonë thojat me rezervë të kuqe. Po, si ka që atë, me diluent. Që kina bërë e tjetër? Jo, ka pa ble mami e babi për herë të parë, as nusët më fshatë nuk ishe manikyrë. Oh, se më panë të lanë nëmë me stilo lapsa. Edhe ka qenë kafë i hapër. E kemi bërë. Edhe me buskush, e kemi hëllë të diluenti, kemi përzirë, rrahe shpëllatë. Po, bënë ato përstaj, po. Isha me fatë, isha manikyrë në para. Pa diskutim, pa diskutim. Vine nusët e kushërive, o, manikyrë kjo. Po, i do i meri në i lekte në gjithë bërë? Jo, me ka, kena ditë, ashtë të na. Ne sot e kësaj ditë. O, zotë i madhi. Ok, lë shpirtë. Mbërme marturës, absolutisht është emocion për çdo kënd. Çfarë do na kujtosh nga ajo, ku diun, nuk e di, nga ajo moment shumë interesant, nga ajo shfaqje nëse mund ta quajmë kështu. Pra kohë ka qenë shfaqje për gjithsesinë. Ne kemi aktu rock and roll, metal, gjëna kështu. Kemi qenë edhe pa alkol. Po si ti heavy metal e kështu pa alkol, si me fustan. Ndrova maj, kështë lejti me fustan. Ndrova fustane. Ok, sa minuta ke mbajtur fustanin e dashur të lutem? Dersa na pa gjithë qyteti, pastaj për kërcëri ishim gja pa. Ok, tash nga trego fak. U kryen mbrëmja maturës, kontaktet i vazhdoni sot e kësaj dite, që është privileq pa diskutim bravo, meriton një bravo të madhe për gjithë se cilin nga ju, por edhe diçka tjetër e dashur, kur u realizua mbrëmja maturës, keni patur një ide që ju mund të vijoni mëtej shëqërin dhe të mbarte një qkoni të gjithë bashku në universitet, apo qëfar ndodhi? Çdo maturë këtë bëjnë, o do t'akohem, nuk do t'i humbim, qajnë, qeshin, bëjnë, në këpëton, çdo maturë varet, pastaj se si merë. Kurse ne kemi qenë shumë e fatë, se ne kemi mbajtë shumë shëqërin. Sa e keni mbajtur për të vijuar edhe studimet, i kësha fjallë? Kemi, në përgjësi i brezim, kemi qenë gjithë në shkollë, ca në Shkodër dhe ca në Tiran. Ti ishe fatlume, apo si unë djeve që shkove mbrite në Tiran? Qëfar u bëmë në ty? Jo,
aplikova për dy shkolla të larta. Okay. Një shtri sportive në volleyball. Në Tiranë? Po, në Tiranë. Okay. Edhe për policinë, institutin e policisë. E shikon një tjetër kolege, dashamit. Ama këshu kolege ka që buku, ka që të madhe, s'kisha patur në herë. Edhe ishin 500 goca. Mm-hmm. Isha gati po mbyllëshin në regjistrimet. A mos në ushta kele dashu me falë që të ndërpres, ka qënë brezi i par, apo jo? Brezi i par i gocave. I gocave, okej. Okay. Në faktu në aplikova për marë treveqaren, mm-hmm. po vetëm 4 goca, 5 goca do fitonin konkursin për shkollën e lartë, për qenë oficer policie, pasta i ishte instituti që ishin femrat brezi i par i institutit për... Akademin e policisë. Po, akademia, okay. me institutin ishë ndryshe. Akademia mm-hmm. ishë vetëm 4 ose 5, nuk e mbaj më në mirë, edhe ishë... Kurse të... instituti ishë disi më ndryshe. Po, kishtë të pak më tepër. Mm-hmm. Qëfar ndodhi me ty? Konkurum 500 vetë. 500 vajza? Po, 500 vajza. Dhe numri përgjithshëm zbashku me djemt, e kejtë do një ideksh? Jo, se kam. Apo shumë ishte? Ishte me quna normal, kishte double më tepër, shumë më shumë. Mm-hmm. Femra ishte gati eksperiment. Mm-hmm. Kupton, ishte 2002-2003 ishte shumë ndryshe. Çfarë ndolli kile dashur? E gjoj mamin e babin ku i thot babi. Qoje i qik me tha se është fundi. Vajza filanit 3 vjet duke konkuru se mori. Ne ti themi të kena dërgu ti se fitova. Aha, pra ideja e prindërve ishte që ne dërguam po ti nuk e merë dot. Ta. Nga që sepse ishte... kishin gjuhë për një gocë tjetër nga Rreshini që kishte 3 vjet që konkuronte po për 3 vjeçarën, kupton? Mm-hmm. Dhe nuk arrinte ta. Nuk arrinte ta merrte. Prit tani si Kela Karazhi dashur mi, çfarë ndodhi me ty o shpirt? Unë fitova konkursin. Po si e fitove? Na trego pak një herë stërvitjen, na trego pak kështu me etapat më sa të keqe. Ja, se tregoj unë. Mbreg se kam jetu afër një lumi. Edhe te bregu lumi gjeta carorën, se do bëja këtë kërcim, se kishte dy provime, edhe me shkrim, edhe provimin me që ishin stërvitja gjona mm-hmm. që kisha për të marrë ca standardet nga to kom. Hedhje në ror, kaluç çfarë bëre të lumit ta hashpit ma trego lumin tani çfarë bëre fshati është men kjo se po bëja vajza filanit moj tek lumi aty po tu hallon ron Po sa kohë ndo që këtë stërvitje? Pra, dy javë kisha për bërë. Trupin ti kishe absolutisht përgatitur, s'është kishe ndonjë nevojë të madhe, po vetëm thjesht stërvitja për të arritur në nivele maksimale, apo jo? Kisha për të dy provimet që do jepja, edhe për mjeshtrinë sportive, edhe për policinë, kisha edhe fizikun, edhe me shkrim të dy provimet. Okay. Do përgatitesh edhe për volleyballin, do përgatitesh edhe për policinë. Okej, okay, çau bë, çfarë ndodhi? Shpejt. Hedhje në rarë herë ma mlumun, lanon. Një, dy, se do mësoj, ja se ku kisha bonë, s'kisha në bonë shkollë të mesme, këshu gjonë, shku këpëton. Kurse për volleyball kisha të shpia gjyshit dy kaqë, kisha bo kutin, për me mësu me mm-hmm. volleyball, se do mësoj, me dorë, mrena kutis, për kash minuta, do futësh bonë të rheqe muskuli, duke bo stërvitja, më barkë, tash mos, s'kam për ta fitu. Para provimit... Sa ty bëtë fjallë në tërheqë musulli, dhimat janë... Janë të mërshme. Të mërshme, kështu që... Para provimit të policisë, kisha një dasëm. Mahem unë kur ka muzikë, s'mahem. Thoshte babi, po mos kërce ka shumë, po mos u lodhë më se nesër provimi. Nesër provimi. Ndërsa mamaja, hajtë se do shkoj, ja si shoqë ja. Ajde, s'ka ma e marë. Gja, unë e kam prindrit mërkullushem se kanë pas shumë besim të kun gjithmonë. Edhe më kalon të lirë të veproj si duve. Pa diskutim. Edhe kjo është fatima. Kanë qënë pak këshu të tërhequr në lidhje me fitimin e shkollës? Okej, okay, ishte diçka që o ishte pun burra shuqun të në thojnë zanë Shqipëri. Ishte diçka që pak po theja... Pak edhe mentalitetin, do shta më të një kont. Një farë mënyra. Pa diskutim. Do? Edhe ato nuk është se kanë patur, edhe ata nuk është se kanë, unë mendoj, kështë mendimi im personal, nuk është se kanë patur diçka absolutisht me kejlën. No. Në afsitë tua, jo. Por nga që kanë mbledhur një sër mori gjërash... Pak opinioni, opinioni. Hajt, po themi dhe ne ishu si prinder. Po e themi. Lese, ata... Mbaroj dasma. I kam provim. Kur kam dhënë provimi me shkrim, kam dalë para nga provimi. Edhe më përtiti babi. Po pse dole para o kjellë qarë gjithë? E mbarova, pse do rjo t'ju? E mbarova. Po mirë më mirë, po nuk prite këshu double check, thotë anglezi. Double check e bona, une. Isha shumë e përgatitur. E danë. Për ti babi. Ku shkon ti më tha mua e para se do të shikoj tha ato
Policista ti dole para qash, që është këma vetë? 30, dili e 2, 3. E, ashtu me ndoja dhe unë si babaj? No, unë isha në një shkollë me guxim. Pa diskutim, po, s'paku të kështu. Do e të rgoja guximin. Që unë jam mirëditore, po të keqen. E, baroj, dalëm. Shtipa të lutëm. Pastaj, kur bona provat që ishin fizike, ishte pak më vështirë. Sa ditë më pas provimit të oris? Se mbajmën të mamë, se janë shumë vite, po që e di se nuk pak kemi vëndet. Pak ditë në dëmjet, okay. Edhe kur dash provimin, e kisha babi të fusha. Futu, thoshte babi, hetë, se futa mami me ta kalutu. Se ishte vrap, ishte hedhja. Edhe kur ikëm të përbo këtë, kaluqen e fletën e ishim të një dhomë që të bësh. Edhe këta doni me provoku guximin e femrave, ose kush është më guximshme, kush është më shumë. Pa diskutim. Edhe unë ngri dorën prapë, unë e para. Ngri dorën edhe e bëra. E mora 10. E mora 10, isha e përgatitur për atë. Kur ka dal emri, sepse katër parët ishim me institutin, me akademin, pastaj tjera ishte me institutin, kur nga dalë emri si për vijes kuqe, pa gotë, këtë bota imja. Këtë bota, zotë i mave. Shumë e lumëtur, jashtë zakonisht. A ma e mëna të telefonat që më ka botë që një dajës. Që e ka parë imi për atë e? A i ku e patë shkolla, ka qenë gjithë bota imi. Ma futë, tha babi. E fito. Baba, në qove më shkollë, hajë se po e qërë një. Po nëna babaj, cila ishte pritshmëria atyre? Që nuk do e merja, kejate, por... Ajo ishte babi, bo ma shumë batuta. Tonë se po t'ishte babi që s'donë të mblente të shkollë në shkollë, nuk më mblente të fare. Pastaj, si u procedua? Cila ishte vimësia? Do jetonim konvikt, edhe ishim sauk, ishin... Konvikti i femrave ishte kati tret, edhe pasta ishin këto... Pra ti ke jetuar aty 3 vite? Po, jo 3 vite, jo, ka qenë 1 vit kursi, nuk ka qenë 3 vite. Si ka qenë për ty ai vit akademik? Absolutisht, në vitet më të bukra të jetës. Andër. Ishna si në ushtri, se ti e dim paka shumë. A diskutim e dim e? Ajo veshja blu që më shkon të shumë. Edhe si blu, në varsin e përshtashme i perfekte. Zgjimi herët, sporti, ajo që bëshim stërvitja, ishte orari, prall, nuk e di. Filova pastaj u mora me volleyball. Tek akademia, okej. E dashuroja. Më kërkon të Ela ta se të shkoja të futesha të volleyball, më thoshte vit marrë vetë me makinë. Të kërkoj ndjeje se dashur Ela që nuk ka pranuar, e të keqen. Kisha, u angazhova në shumë, u angazhova të boksi, u angazhova të judo, u angazhova të shumë sporte, që pëlqenin. Pastaj i erdhi puna e judos në shkollë, mësime isha shumë mirë, më pëlqen të arma, më pëlqen në gjonat. Si ishte me gjuaj dje si ishe? Ma kalon të ca që ishin, kishë marru u shtrik, përse këto tjerë tjerë. Aja! Këto të shtrejës, disime, privili gjuaj. Po normal se kanë përdora anë. A ke nërë 50 gjuaj dje sa ke marë? Kemi pas një karikatorë. Okej. Me automatik, unë i ka marrë gjitha, nuk ka mbohë mundi. Gjitha, i ka shpërlarë gjitha. Po, nuk ka... Më ka pëlqyë shumë pistoleta, më të më thamë, mjep të adrenalin. Me pistolet ma shumë, apo me automatik? Me automatik, kam qërë shumë mirë. Me drukë tu, je. Për sa kohë ke patur atë nëzirë këtu si puna ime? Shmo nëzimu në njërë. Kam qërë gocë ke fërë. Ishte automatiku, ta shumë ishë me imalë se unë. Ja, këto. Jo, më ka bërë për shtivje se kam qëtë gjithë mone fizikë shme. Edhe pse e do bëtë shumë fizikë. E po, mos harru ti, unë jam gjysa jote. Ti mos e harru, okej. Keqën, okej. Po, pas një viti, diplomimi si ishte? Filova gjudon. Okej. Dhe kjo më pëlqen të atregoj se kam bërë shumë krenare gjyshin. Ma tregoj, t'lutem, atrego dhe atë. Filoj stërvitjen për gjudo. Okej. Edhe... Shkojnë shpinë, zinë nga kratë. O zotë, ja, ja, shikonë. Ta babi mu, që të shkjo, tha? Si tja shpigoj e gjudën të një aty në të mive, se nuk e dishin si jemër, se nuk ishte gjumë për para. Ishte loj sportish me kapje për ta vu me shpatula për to. I themu në shkarate, se atë të dinin. Që ishe matë me popullu. U që qa! Mama! Që ishe, këtë i këtë me këta?
Që që rrahë është atje? Është të viti, thëja, brënda për brënda shkollë. Mi, mi, për të rrahur. Jo, jo, s'bët fjallë, tha Babilenat më bet. Okej, okay, thë shumë drejku. Se e lashu? Jo, mi zemër se lash. Po si a bërë për t'ja mbushu mëndin, baba i që... Nuk ju të regoha fare. I ka të palati Aslan Rusi, kishte kampionatin. Të palati sportit, okej. Okay. Pa, ishte kampionati, ishte dite djelës, kisha vajt në shpi, marra shoqet me veta. Hajdi këtu shuqe. I tregoj vetëm tezës. Do, i që këtu ti thë shumë. Ose që i të zoti i fletë tjo teze. Që më fiku zoti se dole në televizor. Normal, se ki dashu dhe të fitoja atje, pra atë. Po, fitova. Në fitova dy kampionatë. Do me dy goca dola në... Po gjithmonë në emrin Akademisë Policisë? Po, po, në institutin. Okay. Edhe fitova kampionatin. Dalë në televizor, po kur isha aty, shikoj qunin e dajës babit aty. Mos tash, ta ka me marrë vesh. Do është me tregu. Se ti harruve medjen, e harruve fare. E harruve. Ku dija unë se ke me dalë në televizor. Edhe... Undeshe. Undesha fitova, dola e para, Për... Dhe normalisht që u intervistove nga shumë media, nga shumë gazetarë? Jo, nuk pranova intervista. Thjesht, kur më dha fleta që mora diplomën, black belt, judo, tha shumë. E krejve. Ato gjitho, bo, ja vajza! Ai profesori që më dha mu stërvitje, ai nuk lejoj njerëzit e tjerë, se kishe nga Kosova, kishe nga gjitha trevat shqiptare, dhe erdi vetë më dha të fletën. Gjithë krenari, sepse unë kisha bo më pak se asni stërviti, kisha bo vetëm dy javë, se s'plen të babi. Që. Tani i marrë në telefon. O s'kishte faj, baba i shkaj gjitha të të nëzira, keqë, s'kishte faj. Marrë babi në telefon. O babi fitova. Fitova, e thashë më shikonin televizorit, thashë se si thashë do të se përqa. Qa ki bo muj. Me policino, babi, me shkove. Dhe i thashë më shikonin televizor, se do më shikonin, dhe ishë ngri gjyshi që pas drita atje ku jashtë, se themine. A i vdish, po e qova krenarë atje ku shkoj. Ndodhi shumë shpejt largimi gjyshit me... Pastaj kur erdha, po kur ka gjumbi emrin tim dhe emrin tim televizor, diskutim. Për një diçka të tillë është ngrit e kapu televizorin. Kujtime, si gjyshi. Dhe njëti gjyshi që mbante në portofol fotografinë tënde. Kisha frikë me ikë shpi. Mirë që i fitova. Hajde shko shpi tani. Kisha frikë me ikë shpi. Po si na knashi. Po qa bërë? Pa i ka ishin krenar pëse tre, nuk është se kanë përdor në i herë në i këshu, në i të përtit, në i gjohë. Po vetëm ideja, unë e kam ideja nga që akumulimi i mentalitetit. Babi im me sy nuk ishë nevoj me folë ma të e, po shikon të nga këtë. Pa një luet e vetu dhe qup, qup. Danë, gjithë më rova. Kili Dashur, shfa ndodhi me ty pas kampionatit, ke fituar dy kampionate, pas taj shfa ndodhi me ty zemër lidhje me akademin, me shkollën, me policin? Bona praktikën njësh. Gjudën, a u largove nga gjudëja, shfa ndodhi me ty? Ftuën praktikë me boa evropianin. Nuk shkova. Nuk i ka dot. Keqë më bjanë se e dashëroja, po. E bona si eksperiencë dhe jam shumë e lumë të pratë punë. Pastaj mbaroi. Pastaj nuk je lidhur më me judon. No. Je shkputur përfundimisht. Sa të mungon? Na mungon se mungon voleybolli, mungon judoja, mungon boksi. Po boksin jam marr ca këtu. Nuk e kam lanë boksin krejt. Kurse judon e voleybollin po thuajse fare, e je shkputur fare. Mirë, dashur miq, regjia në këtë moment do na jap një insert lidhje vetëm me Kelën. E dashur regji, po të lutem mundohu e gjoj vetëm insertin e Kelës që i bie inserti numër 1 në mënyrë që të na ndihmoj Kelën të largoj edhe emocionet, të na ndihmoj edhe për përshkrimin atij inserti që unë falenderoj pa diskutim regjin për gjithë ato mbledhjen, akumulimin, rezultatin, montazhin e etj. Që kemi realizuar. Një kujtim i vogël, një insert i vogël për Kelën, ja këto syt blu, lëre mos pyet keqen, ja shiko, ja. Këtu është një moment që do e cekim pak më vonë, është dashuria Kelës, ja dhe sytë, ja, pap dalin sytë e Kelës në pa. Shikoj, ka gjurat bukra për të nga treguar, pa mbarësis inserti dytë është edhe më i bukur, por ka shumë emocione, mbarë që nga kes, këshu që po e filloj me të pari njerë, që ti marin pun të vash, dhe i në fundë të bisedës, qarë do nga thua shokile dashur, është një insert i vogël, një kujtim shumë
shumë i lezeqëm për kelen, ka prap pjesë, por ndërkohë që ne flasim, i sërë ti vazhdojnë. Okay. Ti mu se shikojmë, se shikojmë pastaj më vonë. Qa do na thuash? Je një adhuruese e fotografisë, sepse fotografit e tua me qindra mira, për mos të ndonjë shifër tjetër, aq shumë materiale kam bledhur sa nuk dija kë më parë të ndaja, ta vendosja këtu, atje, këtje, këtu. Tani me trego pak, sa i lidhur je me fotografin? Më pëlqen, nuk është se nuk du të shfash shumë nga vetja për fotografi, janë ma shumë selfie. Okay. Edhe, kam pas gjithmonë atë synimin t'ju jap njerëzve pozitivitet, se po shikonin jetën time se si e kam, edhe po donin me pa mu se vërtet unë si ndihem. E vërtet. Edhe gjithmonë jam ajo kela që se kam lënë vetën mik, dua t'lyem. Kele dashur, a ke patur ndonjëherë ide që të vazhdosh Akademinë e Policisë këtu në Londër, në UK? Të zhdon ndonjëherë mundësi alternativa, opsione, propozimi? Më zhdon. Edhe mu nifte diploma këtu. Po pasi kalon tre vjet. Fatmirësisht ajo vetëm na njihet. Diplomat e tjera nuk na njihen, fatkeqësisht. Ky është diplomimi i Keles, dashur miq. Ah, shikoj sa bukur ti gjeta diplomimin. Sa vjeç ke qenë dashur këtu, më fal? Këtu kam qenë 19, duket. Po. Kjo nuk është diplomimi kjo. A më fal, kërkoj ndjesë. Diçka është kjo? Jo, nuk e di. Kam fituar në volleyball, kam fitu kupën. O, zoti madhi, hatë keqë. Po, bënim volleyball instituti policis me akademinë e rendit. Ah, okej. Okay. Ato ishin më të larta se ne, ishin qik më të shu, më të përgatitura, ishin, kishin vite e njëtë. Nga që edhe më të mëdhaja në moshtë, themi po, drejtë. Po, unë kam qenë më e vogla në moshtë. Edhe aty do lozja volleyball, po do lozja, sepse Ela Tasë kishte ato të akademisë, kurse një profesor tjetër na kishte ne të okay. institutit. Çfarë ndodhi aty? Një përballje fuqishme. Po, ishim duke lozë volleyball, edhe doja ta fitoja me shpirt. Po pse doja ta fitoje me shpirt? Sepse më mbeti çik çefi Elës, sepse shkova te volleyball. Ja, shkova këtu. Po edhe ishte natën, isha e padalun, ishte larë. Sa bërë për të fituar? Sa dhe shpirtin të gjithë skuadra jote? Qunjët gjak. Pa diskutim, cop, cop. Cop, cop. Se ishim jashtë në dhe mërërë. E fitova. E fitova. A të karakterizon fakti që ti je një këmgull se këshu shumë e madhe? Shumë. Të karakterizon shumë që të? E di se qëfar du, e vendosur për atë që du, jap maksimumin, nuk më gëlqefi, po se fitova, po jam me lumtur me veten. Bravo. Kam dhënë maksimumin. Pra nuk është e vuan, pastaj nëse nuk fiton, no, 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 jo, unë nuk vuj për ato gjëra. E di se sa forcë kam te vetja. Bravo. E di kush jam. Edhe jap maksimumin për çdo gjë. Çdo gjë në jetë mundohem të jap maksimumin. Kele dashur, do rikthehemi tek Akademia e Policisë vetëm për pak, se pastaj kemi disa gjëra tjera të bukura të forta, shumë emocionuese për të cekur. Pasi krejve kursin një vjeqar të Akademisë e Policisë, çfarë ndodhi me ty? Dole në terren? Bona praktikën... Në radhët e policisë shtetit, pra si punoj se policia, po bona praktikën lesh për 3 muaj. Okay. Edhe aty preka pak policinë atë excitement. Si ishte si experience? Pra, fillimisht, çfarë ki punuar në policinë? Bona rrugorën, okay. për 2-3 javë më duket. Okay. Sa e vështirë ka qenë? Se dhe ti, se ti nuk bie edhe në sy e fare, më nuk kërkosh nuk çoti, askush nuk çet do ty. Ja. Për nga Shkodra dallohesh, nga Shkodra deri në Lezhë dallohesh. Oj mami. Unë e dashuroja, unë atë punë e kisha filluar me pasion. Në momentin që unë isha në praktikë në Lezhë, unë po e bëja gjithë pasion. Okay. Sepse e dija se do vija për Angli. Mhm. Ishte nda puna që unë do vija këtu. Okay. Edhe ai ishte këtë pasion. Isha në ato të privilegjume që më shikoni nga largë, uuuu, më së vëllë. Po si fjallë bjondes aty. Ju, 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 ju. Në largë, largë. Mbaroja punën me gjithë e kam kalu shumë mirë. Më vjen shumë keqë se e kam humë shumë memorien e emrave, gjonave, se më pysin, ha, mba më në të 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 mba më Po kam pas historinë. Ka problem se të kanë kushtuar ato vëmendje ty, ha? Jo, vërtet, më kanë dashur shumë. Kisha
Sa njërë që vërtet më respektonim, shikonim si jidhu. A kuptoni, isha një femër që... Po ti ishe mirë, ke lapsu shkputë. Pse ike? Pse erdhe në Angli? Ti ishe mirë. Së më bërë e folë. Jo mos folë të keqe, në amat keqe. Jo sonë e ti nuk do flasin të në fund të intervistës. Kele dashur, pas i punove 2 javë në rrugore, ke punuar diku tjetër në policit? Po, të krimit të rënda. Si, si ka qenë? Ka patur vrasje? Kam ikë njërë për me kontrolu një shpisë e flitër se kishte një arma të bënda. Okej, okay, pra atë kontrolin fizikë. Edhe isha aty, do kontrolojnë shpijen, okay. Do bëj shpijen rëmuj. Ja, nuk bëhet rëmuj, aja bëhet, mos o zotë, ajo shpi duhen nuk e di sa jave muaj për ta marrë veten, edhe nuk e di nëse e merë ndo njëherë veten me e shpirë, shkret. Ha, fëtë këtë të kocin këtu, se ta tregoj. Një të nalu me fugon para shpije, para mrapa shpije, se më thoi mu rik tuti. Ku më nejtë unë i dhërë? Si që keti më shumë se unë, më të kontrolë i shpinë, ola! Po, kishim frikë armë, a kuptonë, edhe unë isha e parë më atosë. Eshtë natyrshë. Edhe ishte femër për herë të parë në të loj... Po, pëse ti femër e parë më atosë? Sepse isha në... duke po praktikën. Ah, okej, okay. All right. Dhe kur më shikoj më rapa. Na erdi kjo, po çnetin e tha me trishte makina, më gërdim me. Sa kishte dal nga shkolla që shiko panoramat, bë këtë, bë atë. Unë nitë u kthyj dhomave gjumit. Çfarë pasion? Çfarë për shpis shkret? As gjumi. A u çuajt me shtëpi apo jo? Nuk kishte më atë mërtë. Jo, unë vite gjynaf se ishte një plakë aty që të i rregullonte. Ah, sa gjuna. Vite gjunaf edhe. Por ishte detyra atje E kontrolloja, e kontrolloja, pastaj u mundoja t'ia leja prapë. Ja rregulloja prapë. Pastaj çfarë ndodhi me ty? Kalum të krime të rënda, pastaj kishte edhe në break date që do shkoja, po aty kam pas djalin gjajës mamit që adhuroja ato rojet bregdetare, ishte excitement. Qa, me policin kufitare, do të thoje? Po, po. Oke, mirë, a edhe me Experience kufitare. Experience bukur. Shumë e bukur. Kështu ka pas në i djelje në i gjë. Policia në përgjësi është dëshi, se, adhurime vete, por... është prall. është prall, zoti mami. Ishin ato eksperienca që... Për ushtrimi profesionit në Shqipëri, fatkeqësisht, nuk dua ta them se nuk kam dëshirë ta them, po fatkeqësisht nëse e krahasojmë policinë shqiptare me policinë këtu ku ne jetojmë për vitesh, është nata me ditën. Po se janë dhe njerëz nata me ditën, se nuk du t'i krahasoj, se është një punë shumë e vështirë ata që bëjnë ata atje. Absolutisht. Me këta këtu. Absolutisht. Ato janë kushtet, janë ekonomia, janë shumë gjëra që bëjnë diferencën. Po. Ndërmjet policisë. Unë i përshëndes i era nga vetja, janë shumë të përgatitur, janë shumë të mirë. Po mbashkëse se shpesh e dashur Kel pozicionohen nga ana politike etj etj se janë të detyruar, pse jo? Mund ta thënë. Do majnë fëmin me bot. Do majnë nuk mundi gjykoj ashtu, po. Dhe fatkeqësisht ditëve të fundit ka patur shumë ngjarje. Çfarë do përcjellje Kel? Ke një mesazh sepse ti je dashamirëse e mesazheve të mia, edhe unë të falenderoj për këtë. Me qënë se unë dalim të krimit të rënda fatkeqësisht në Shqipëri, ditëve të fundit, par dje dhe dje, ka patur jo pak, po 8 vdekur, 8 viktima. Çfarë do? Pra 4 viktima kanë qënë me aksidenta automobilistike, 4 të tjera fatkeqësisht kanë dollën mbrëm Shkoder për, nuk e di, për prona, për diçka. Po, për e kam që. Shumë, nuk pëlqen të jem nga tanoj se është një temë shumë delikatë për mua. Pa diskutim, pa diskutim. Por nuk besoj se ka probleme shteti se janë njerëzit me probleme mendore. Mm-hmm. Nuk du t'ja le shteti fare. Ska që atë bë policia se ti do me hik me 300 orë, se s'ta nalë policia që të fluturosh. Unë ju japë mesaj njerëzve që jeta është rëndësishme, ju lutëm, mos boni nonat shqiptare me qajtë. Ka që kam për këtë tim. Falenderoj shumë, jo, është për këtë moment, unë të falenderoj shumë sepse doli kështu e rastishme, dashur miq, nga që nisëm nga humbja e 8 jetëve të 8 personave në 4 në Shkoder dhe e 4 në aksin rrugor Fier Vlorë ka qenë më së tepër e dhimbshme, shumë e pa imagjinueshme për një popullsi aq të vogël sa Shqipëria është shkret, se tashmë fatkeqësisht as 3 milion nuk është më dhe të humbin jetën 8 persona është ekstreme. Fatkeqësisht verës kështu ndodh atje tani, që është shumë e padrejtë. Një herë mendon a jena safe me ik? Është vërtet. Sepse
kur janë në përkurbet, stilën shumë mirë edhe i përshtatet kushteve, kur jetojnë, liqeve kur komplet. Shkojnë Shqipëri, atje si kur gjeni liri, po është teti, është vandi jotë, i shkojnë shkatrosh, qoj e këtë kulturë që e merë, këtu qoj atje, së është ma e drejtë është. Fatkecisht nuk pëndollë këshumë. Absolut, nuk pëndollë, dhe si kur gjeni liri atje, e bëjnë këshumë pa drejtësisht. Nuk pëlqen. Dhe pasojat janë dramatike, tragjike. Mirë, Kel, vazhdojmë tek momenti i shkputjes nga policia shpirt dhe ardhja në UK, në Londër. Ok, si vendosa, pse vendosa? Erdhe, unë po shkoj në Angli, po shkoj në Itali, në Gjermani? No, ardhe ime ka qenë me ish partnerin tim. Ok. Mora vizën, erdha këtu, të krijoj një familje në ndishka... si çdo familje, si çdo femër. Pa diskutim, pa diskutim. Faktikisht gjërat mes nesh nuk shkonin ashtu si duhet, sepse ai kishte një kohë gjatë në Angli, ishte rrit ndryshe, unë isha rrit ndryshe. Pa diskutim. Kishna shumë difference. A ndalimi tek shtatzania e menjëhershme? Po, unë ngjela shtatzan dhe mora vesh kur isha 3 muajshë. Okej. Ishte gjithçka okay me shtatzanin apo jo? Absolutisht s'kam pas asnjë lloj problemi. Okej. Fare ka qenë shtatë zani shumë e qetë, shumë e thjeshtë. Kur kam qenë 12 javë shë shtatë zani që bohet kontrolit dhe ekoja e parë, okay. Aty u zbulu që Alonso ka një problem. Edhe më transferu nga spitali lokal të një spitali specializum që ishte në qendër të Londrës. Okay. Aty fillun që kisha javë për javë kontrolit dhe më tregun që djali jot ka një problem me zorët, por ma bën shumë të vogël, më thanë që gjokë, se këto zorët janë jashtë trupit, po mund t'i bëjmë një operacion, do t'i jashtëm gjithë zorët brenda, edhe... Kë... Pra një loj modifikimin, nëse mund t'atë quajmë kësho. Thjesht ishte si pas atyre, me atë që po shikoni... T'asaj kohë. Po t'asaj kohë, do shtyeshin zorët brenda. Pra bëjë fjallë diku 15 vite zemra, apo jo, pa, për para, pa, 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 që t'jemi qartë pa. Në kohë t'luda. Edhe do e shtynin zorët brenda, një operacion fëmijas do t'amante të amante menës, nga që e fosh një vogin, edhe unë do t'amere në shpi dhe ka shmbaroj ma beti. Okej, okay, qëfar ndolli? Pra, lindi fëmija, lindja si ishte? Gjatë përqesit të shtatzanis dhe kontroleve të shumta që po bënim ne, nuk po e shikonin që ajo situatë do të ishte ashtu. Fëmia vazhdonte rritej ishte normal, po, rrapjet e zemrës çdo gjë ishin okay. Kupton? Vetëm ç'a ndodhi me fëmijën, nuk ndodhi ato që doktorat prisnin. Okay. Edhe po shikonin që lëkura e barkut po shtrëngonte zorrat që ishin jashtë trupit. Nga që nuk ishin në vendin e vet. Edhe e vendosën që të bëj lindje parakoshe, 4 javë më parë se pra diku Alonso ja ka lindur 8 muajsh apo jo? Po. Që zakonisht nuk paralind, në Shqipëri nuk paralindin, tashmë po të vendosen. Tu e vendosin, po. Të lindi para kohë. Si ka qenë Kela në momentin e lindjes? Nëse mund ta përshkruash, nëse ke fuqi ta përshkruash? Ajo është të bësh nën është gjë më e bukur që mund t'i ndodhë një femre, edhe ja uroj gjithë dhe që ta përjetoj. Ja ku i kemi dashurin e jetës tënde, që të shëronë në këto momente. Është... Kështë fuqia ime. Këtu jenë në Disneyland. Alonsoja. Alonsoja, kele dashur, sot është 15 vjeç. Pra, përgjatë këtyre 15 viteve, a mund të na tregosh diçka nga momenti i daljes së Alonsos në jetë? Pra, sa po e priten krahët e tu? Pastaj do i vijoj me radhë deri në ditët e sotme. Unë fatkeqësisht nuk e kam pas fatin siç dënon me marrën krah. Unë e kam pa vetëm një minutë, e kam prek të gjoksi, edhe ma kanë marrë fëmijën edhe kanë dërguar në spital tjetër. Pra bëhet fjalë pikrisht këtu në Londër, në qendër të Londrës. Qendër të Londrës ka lind, po. Ma kanë marrë fëmin një minush dhe se kam pa për disa ditë. Po si kështu ke? U bëna operacion, anglisht nuk dija, vetëm isha. Edhe spitali ishte jo shumë largë, po s'dija në shkollë. Edhe Alonso është bë operacion një ditësh, të nesërmë pas lindjes. A i ka bëjë një operacion shumë gjatë. Pra operacion i parë jetës ti. Pa. Edhe fatkisisht nuk isha për të firmosën për atë operacion. Më merë një telefon, spitali, për dhënë consent form, edhe nuk
nuk e bëjë dot, s'dija, s'kishte përkthys. Atë momente i kujtoj shumë, shumë dramatike, me thonë drejten se gjoja nën e tjera duke ushqy fëmijën, apo duke përqafua, apo duke pushu s'qari, kurse unë se bëja dot. Edhe ajo ka qenë rëndë për mua, ajo ka, ajo kujtim është, se çdo nën do me përqafu, do me vu fëmijën në gjoks, do të ketë atë connection, kurse unë se kisha atë shansë. Gjithsesi, pas disa ditësh, shkova e pash. Si të duke, ishte... mba në të kujtimin ajo sa i foshnja ti Angeli? Gati më ratë fikt. Po pse, oke. Okay. Se ishte e rrethum ka shumë tuba. Sa që nuk parë arjet e ta konceptoj. Edhe ishte në ekopator, ishte në gjam, edhe unë do fuqa dy durët për ta pre. Vetëm kaq. Kaq. Ishte e rronë, në fakt, si për... Se ishte dobësu, ishte bërë shumë i vockël, i shikoj atë lëkurën e barku që lëvizte. Ishte... Nga që 4 javësh para kohë, edhe kuptohet... Pesha bie. Pesha bie, pa diskutime, operacioni, narkoza. Ky lindi 2 kg 600 gram. Logaritje dhe narkoza, gjithë. Pa, pa. Si shamë su më spital, nësë më s'ka marrë pare së mëllë kur. Mm-hmm. Nga që gjithmonë dherë në atë mosh, e shëndeshme, gjithmonë s'kam pas mundje në shpiti ime. Mm-hmm. Ishte shok. Ishte mësuar, shokuar komplet. Pa, ishte shok. Qfar bërë u kele? Edhe duke qenë re, edhe duke qenë... Se, në përgjithsi kanë pas fatin e mirë shumë femra që kanë pas vjerën. A më të pyes, kanë pas... të kërkojnë djes për pyetje në sa, sa vi që ke qenë asaj kohë? 22. Isha. Po mirë, gjithse si thashun, kam qenë e përgatitun se kam rrit këto tjerët para. Po, pa diskutim, po është e jotja, është copë e jotja. Ajo ka qenë copë e nënës e babait, po, kjo është e jotja, komplet. Ishe dashuri me shikim të parë, ku tonë kërë e shikon aty dhe... E kam lënë 2 javë pa emër, si vija do të emëri. Po pse, oke. Okay. Ka një histori Alonso, ka një diçka të veçantë? Apo të ka lindu kështu, rrasisht? Ishin shumë emra që po të qarkullonin. Pa. Sigur e di se si lehet në onës. Asni nuk po pëlqente, shumë gjatë, shumë ashtu. Emri Alonso përshtatet shumë me emrin e babës vet, edhe doja që të kishin atë connection me okay. njëri tjetrin. All right. Okay. Edhe është emër shumë i bukur. Ishte i veçantë. Edhe shumë i thjesht, shumë me nuk e di, edhe në përdorim është shumë i lehtë edhe këtu për të përdorur gjithandaj. Ishte në ato emra që vështirë mja hek shkronjat e me shkurtu sikur duan vetë. Si puna e emrit tim. Emri im gjysmëtrë. Emri i yt po, edhe emri im po, ja sikur të më thrasin mua në një spital në diçka këtu i them, ha? Më duke thë se po të thrasin ty, po i ta shikoj monitorin një, sepse nuk arrin do të në një moment të caktuar, nuk arrin do të ta kuptosh e emin nga transformimi që i bëtë. Mirë, këthejmi të kalonë, soja, shumë shtire ke di, po, ne do pyesim ta ne. Gati jam su, në emocion se në jërë më këshëllojmë, po ti pëse s'ke lotë, pëse s'ke emocion. Kjo do shikohet nga shumë njerëz. Edhe një ndërto do tjetë edhe që unë i. Edhe unë... Pa diskutim. A, gjithmonë jam shfaq, ajo, nëna hekurt para ti dhe... Kuj kemi atë GoFundin, fundraising, kuj kemi atë linkun, nuk ma ke dhën linkun, e kemi këtu, apo jam gabimun? Po, kjo është. Okej, okay, kjo është linkë, është dashur miq, Kejla do ju ndimor në përshkrimin e linkut të lutëm. Kjo është, e kam hapë sepse... Dhe ta lidhja me punën, edhe nuk punoja dot e nuk ashtu, duke qenë se unë jam gjithkohës në për spitale, edhe kush e din se këtu me ndima, me gjona, sa do si të marrë, shpenzimet e spitalet janë shumë ashtu, e hangër me apimja, taksit, rruga, ne jena ma shumë... Vajtja ardhja, ma shumë në spitale se në shpi. Ma shumë spitale, edhe ushqimi aty djali im se preferon shumë, kupton, edhe... Pëlqen t'ja bëj kërkesat, sepse djali im për herë të parë ka fillu 5 vjeç me hunger book, më kuptonë edhe mungesa asajt për t'i plëcu këto kushte më therë, më dhemë shumë. Pa diskutim, është e pa diskutuesh. Më dhemë shumë, po. Edhe kam hapë, pa mërësi se unë jam shty për shumë njerëzve që se jo... Kanë inkurajuar, po, kanë pushpa. Se unë isha, jam pak shu si natyrë që kam krenarit të prumët e vetja që nuk tu t'i bëj vetë, jo, jo unë. Po në jërë, edhe njerëzit normal
e kanë vështirë për të ecur. E ju më në situata të tilla. Sidomos me karantinën, me gjona që kanë ndodhur për gjithë botën, kanë efektuar dhe ne patjetër. Ku do gjehet, ku do gjendet ky link ku e dash, okay? Unë kam te Facebooku, e kam te TikToku, e kam si link. Pra, kushdo dashur teleshikues që kanë dëshirë të jenë me Kelen, me Alonson, a kontribuojnë në donacionin e tyre, vështirësisht të klikuari po. Tek linku, ashtu si që kam bërë po. Unë, si që kemi bërë gjithë, edhe pas taj me njëherë aty del gjithçka, del akaunti, gjithçka shumë dhënat bankare të akaunti, edhe nuk është se ka ndonjë vështirësi absolutisht, thjesht për të suportuar Alonson, thjesht për të suportuar Kelen, për përditshmërinë, për përditshmërinë, për përditshmërinë. Mirë, Kel, është me thënë drejten, është faleminderit regjia e dashur sepse regjia në këtë moment e ka share edhe e ka shpërndar më fal edhe linkun, unë falenderoj shumë për gatishmërinë e gjithmonshme. Edhe kushdo që po na ndjek në këtë moment, kushdo që do e ndjek emisionin, do e rishikoj, do në ritransmetim apo edhe në YouTube, është linku aty, është absolutisht është Kela, është edhe Alonso, kështu që suportojeni. Nuk është rasti përdiqëm, dashur miq, nuk është një nën e përdiqme si une si gjithë nënat e tjera, nuk është Alonso si fëmija im, ose si fëmijët e mi, ose si fëmijët tuaj, është Alonso dhe është Kela. Kështu që duke qënë se është diçka më ndryshe nga ne, kështu që duhet pa tjetër të shikoni misionin, të ndiqni Kelen, pse jo në rrjetet sociale që Kela është shumë aktive, dhe të ndiqni në përmjet faqes zyrtare në website-in AlbuK TV, t'i bëni like faqes ton, t'i bëni edhe klik GoFundin tek linku që sa po ka share dhe regjia, kështu që gjithçka besoj që do t'jetë krejt e thjesh, krejt e lejt për të realizuar një donacion diçka të vogël. Diçka të vogël, ju kërkoj ndjesë për Alonson dhe për Kelen gjithashtu pa diskutim. Mirë, Kel, emocion, tashmë dihet ajo punë, unë nuk kam dëshirë, mos e shiko monitorin, sepse ti ke para to dhe live, kështu që nuk kam dëshirë që ta shosh në monitor, sepse e ndjekin teleshikuesit në këto momente, është e vështirë pa diskutim, qa mund të na tregosh për post një javëshin e Alonsos, një muaj jeti Alonsos, pra si eci Alonso për të mbritur dhe në ditet e sotme? Si që fa ndodhi? Ka ndodhur shumë gjëra. Është një rrugë 15 vjeçare. Një rrugë e vështirë. Si do i cekim nga pak, sa të mundesh? Pa tjetër, operacionet e shumë të tatit, fakti që kë fëmijë ishte shumë i fort. Unë po përgatitesha për ta marrë në shtëpi me shumë dëshirë më të madhe. Do i fjalë për sa muaj ishte Alonso atëherë? Alonso prisja sa më shpejt, a e vazhdoj infekcion pas infekcioni, problem mas problemi, edhe une për herë parë, une djallin e ka marrë 11 muajsh. Oh, zotë, mos më thuar. Më shpi. Edhe pra, për 11 muaj, Kela Tarashi ka shuen vetëm në për spital. Rrugë, spital, shpi, e bo me operacion, pa ditë rrugët, pa ditë gjuhën, vetëma, shumë pak e shëqëru me për njërzve të Alonsos. Aja është familja Alonsos edhe i përshëndes pa tjetër. Pa diskutim, është e tja, pa diskutim. Edhe ishte vështirë, sepse unë doja që ta përqafoja, ta ushqeja si gjënon, ta laja. Kur shkoja e vizitoja ishte shumë vështirë, ku ma venin në krahë, se kishte shumë tuba, ishte shumë i vogël, kishte shumë frikë. Pa diskutim. Kishte shumë frikë për ta prekë. Si quhet diagnoza e Alonsos? Ke një emërtim? Ka një emërtim? Ka një emërtim. Quhet gastroskajsis, që do thot zorët jashtë trupit. Edhe kjo... Pra thjesht zorët e Alonsos janë të mbuluara vetëm me lëkurën si përfatsore, jo tek pjesa abdominale që do personë. Ky kalin me vrim të barku dhe gjithë zorët nga që janë të longshme kanë dalë jashtë barku dhe lëkura titër është formuka shumë sa ja ka... kam vdek zorët që kanë qenë jashtë trupit. Edhe nga 150 cm që një njëri normal lindë me zorët e holla, këj fëmi kanë ngel me 31 cm. Aktualisht, po thua? Jo, janë procedura, do më thanë, në fillimet e këtit. Pra, pa u nështruar gjithë atyre operacioneve, njësorë operacione, që në dej përmëndim sa kanë qenë e tjere tjere. Po. 11 muaj, Alonsoja vjen në shpi. Po. Pra, e ty kuptohet, si 11 muaj kuptohet.
Qa do na thuash? Në atë moment unë kisha mësu për të bo sërume, sepse ju ushqente me tubën zemër, ushqente me sërume. Kisha mësu shumë gjona për t'i bo, kisha bo kurse që ta merre fëmijën e ta përgatisë për t'ikën. Pra njëkohësisht edhe kishe firmosur apo jo? Po. Diskutim. Pastaj edhe kur erdhi ishte kënaqësi e madhe. Ta merrën shpirt. Pambarësisht se ishte i rrethuar me tuba ndej. Por ishte kënaqësi. Tub të huna, tub të në zemër, qeset e barku, kishte shumë komplikime, po është kënaqësi e madhe, po nuk najti gjatë se mos morë 4 ditë e majta. Ah, zot, mos më thuaj. Dhe sërish u riktheve në spital. Pa. Dhe ndeje për shumë kohë sërish? Ka shumë janë bërë, Graciele, ka ishtë qatë është sa si maj men... me detaje, sepse më kanë hikë shumë gjëra. Po, s'ka problem. Unë po të ndihmoj. Kemi ndaj 3 muaj atë kohë dhe jemi kthy prap. Okej. Kur ka qenë më fal që të pyes kaq shumë, sepse duket sikur po të lëndoj, po ndjes, po. Të falenderoj njëkohësisht edhe për gatishmërinë dhe gjithçka që ti bësh kaq e fort për të na treguar pjesën tënde dhe pjesën e Aloncos. Kele dashur, cili ka qenë momenti më i vështirë i këtij rrugtimi 15 vjeçar? Kanë qënë disa momente, unë e di krejt mirë, por a na veqon të një që të dhe më shpirti edhe je trembur shumë? Kam qënë në park me qunën duke lozë, edhe kuj ishte zbaf, duke ecë me qërapi ishte 5 vjeqë, a lëndron të lë ecë të. Pa pritmas, vjeli një jeshile. Qudichme. E qudichmos. Aty e ka mërë. Falni. Ju s'ka problem. Taksi? Taksi edhe direkt, në spital. Pas një gjysëmore, djali im përfundon koma. I kishë mbarur... Ra në koma apo u vu në koma? Ra. Vetë vetë ju? Mungon të shumë oksigen në gjak. Ma thanë si ka arë gjallë dhe këto. Zotë e ka si e vërë dhe mami. Si kur t'kishe vënu, si kur 10 minuta. Kjo nuk ishte më këtu me ne. Çfarë bëre Kel? Çfarë ndodhi? Kisha një mikun... Operua, o çfarë ndodhi? No, kisha një mikun tim me vete. Sorry, se unë kam emocioni, nuk do qaj. U futën në sal, do futën një tubin për... Ashtu. Edhe ajo gjami vogël i salës operacioni, që unë isha nanën tjetër. Edhe kjo e shikoja këtë angel vogël që kishte bizë doktora për mi kokë. Gjithë tuba, gjithë andej. Kur shikoj ata aparaturën, si në për filma. Vdekje klinike. Ju vdekje në dorë. Edhe... Aty se majme në masë që bona. Në ullëriak, do e me u futë në salë, do e me kapë fëmijën, me shpëtu, se bëja dotë. Ajo ishte... Shumë emocionuese, shumë e frikshme, shumë e tmerrshme. Që ti asnjëherë nuk e besove që Alonso e përkalon të një vdekje klinike. No. Ti nuk do e besoje, nuk e njihje vdekjen fare, nuk e ekziston të te kejla no. Një gjë e tjilë. Ajo ishte duke lozë, ishte shumë okej. Okay. Ishte shumë e tmerrshme për ta përjetu. S'kishti doktor apo grupi gatshëm që m'dalon të mu të largoheshe nga jo derë. Qëfar përra? Do të rjetë të shikoja. Kaloj një infermire me robat e qunit në dorë, sepse i prejnë e ashtu si kur bëjnë në për spitale, dhe i rani qërapëm të tokë. Pa dashje. Ajo qërapë gjithë barë, a një ta marru në të. A të flia. Që atë qërapë ta theksojnë për teleshikuesin, sot e kësaj dite e kënë shpi, po. E ruan si relike, kanë kaluar 10 vite nga i qërapë, nga i momenti ati qërapi. Qëfar ndodhi pasi monitori doli i zi, vetëm një vizë e barë diku në fund monitorit. Sa minuta zgjati ky tmerr për ty? Edhe për Alonso njëkohësisht. Fatkesisht nuk më mend më shumë. Nuk më mend. Okej. E di. Janë ca fragmente që të janë shkputur. I kam humb gjatë rrugës. Se mbaj mend, e mbaj mend që më mbanin. Pa diskutim, atë më mbanin shumë njerëz që mos futem te salla. Mhm. E mbaj mend që do udhtonim nga njëri spital të këtjetri, do u thonim
nga North London te në qendër. Pra, te ka i momenti nuk mban mend se si e kthyer te Alonsoja dhe Alonso. No, mos ka lënë njëri. Nuk jo, jo, nuk u kthy Alonso. Alonso ishte në koma. Ata e lënë. Alonso ka ne 3 javë gjys. Për 3 javë gjys me ki takuar? Po, në Karrige kanë flet 2 javë. Aty si kja. Më dha në hotel. Çfarë bëje? Si ishte lidhja me Alonso, ato mesazhe që ti ke përcjellur gjithmonë Alonsos. Intuita e nonës është shumë e fuqishme, është dhe ato gjëra që pa diskutim. Nuk ka shpjegim. Pavarësisht fjalëve doktorëve që vdekja ishte fjala e krye fjala e fjalive të atyre që vdes, për këtë vdes, vdes, vdes. Unë se mendoja kur. Nuk më shkonte në mendje që ky fëmijë vdes. Ku e mendove për herë të parë? Çfarë ka ndodhur diku aty tek spitali që ti e ke kuptuar që një fëmijë mund të vdesë, sepse në intuitën tënde gjithmonë fëmijët kanë qenë të pavdekshëm. Po. Çfarë ndodhi? Një moment atë kujtohet lutem? Djali doli nga koma. Okay. Shiqur Zotit. Para se dilte nga koma, se është një moment shumë i rëndësishëm për ne të dy. Mu marrin se do të filtronin gjakun, nga që ky ishte shumë keq dhe do filtronin gjakun, edhe një operator nuk punonte që ky të merresh gjakut dhirrësh. Nga trupit, filtrosh edhe futesh para brenda. Po, si e këmë mashina që e kanë përdojë tani dhe për koronavirus për shumë pacientit tjerë. Edhe këtë këj nuk punoj. Për të furnizuar gjakun me oksigen, po. Më thrasin në një mbledhje edhe më thojnë, më fëmija jotë ka një gjysëmore jetë. Edhe kisha psikolog, doktora, njërës. Edhe me atë koforsin time, me atë idejnë që fëmi nuk vdesin. Së dikëm kishtë arda jo ide. Ne, i themun gjithë do vdisni para qunit, nuk do t'ju të gjojë. E është prek një aparaturat ju, do merë një me mu. S'kam gjatë jetë me mu. Kërë gjithë okej gjithë atë forcë? Ato e pytje ma kam bërë shumë njërës, për s'kam përgjigje. Nuk e di. E forca gjendet e fëmija. Kur fëmija... Forca gjendet tek mami, që mami përcjell forcën tek fëmija. Tek optimizmi që kela të rajë i ka non-stop. Edhe besimtarë që Fëmija ime do një jetën. Edhe po mos të luftoja unë ashtu, do isha vetjake. Kjo vetjake unë nuk kam qenë kur një jetë. Nuk jam njëri vetjake. Edhe unë du t'ja përcjella të gjithë njëri ju, që mos t'jetë vetjake. Jo s'munde më, jo s'ja dalë do të... Jo, ato nuk existojnë. Ne do shojmë pozitivitet, do shojmë gjithmonë ato gjyrat i bukra, jetën me shumë gjyra. Pas idealit, doli nga koma që habiti gjithë shkencën, gjithë spitalet që se prisnin, nuk e mendonin. Edhe gjithë median, sepse mediat e kanë përcjellur asaj kohë, nga që kanë ndodhur një diçka e pa zakont, e pa ndodhur ndonjëherë më parë. Ishte shumë e çuditshme për gjithë, gjithsesi. Pasi djali doli nga koma, që më erdhi dhe mami në spital, kisha njerëz, kisha shoqëri plot, që më rinin afër. Afër qunit, ishte një fëmijë 15 vjeç. Me një problem diçka... Me një problem komplet tjetër, po ishte më mirë se quni ishte në gjenje shumë kritike. Kur vdisha i fëmi, unë kam rratë në tokë. Pra vitëm aty, nga fatkeqësia asaj familje? Po, aty besova që unë vdesin dhe fëmi këtu në Angli. Aty e mendova edhe e kuptova. Aty e pranove? E pranove, që sa afër kam qenë, për qenë të njëjtin pozicion. Në buzë greminës? Por besimi i keles, forca, vullneti... Jam njëri që s'dorëzohem kur. Jam njëri që i shikoj gjonat, jo vetë mbardhezi, i shikoj më ngjyra. Përgzoj pa fund, nuk e di sa shumë. Nuk e di sa shumë përgzoj. Nuk është e drejt dorëzohesh, njët nuk është zgjidhje. Sidomos, du t'a them këtë, sepse une këtu në këtë shtetë jam me fatë. Jam shumë me fatë. Nuk e kanë shumë njerës fatin tim që t'jem edhe t'i kem doktorat edhe infirmiret edhe spitalet pa lek. Nga t'i smëri komplet. Në edhe shumë prindër që s'kanë mundësi ekonomike për shpëtu fëmijë në vetë. Aty prekem shumë edhe e përjetoj shumë keqë, sepse e ndjej vetëm e fatë duke i pas gjithë këtë gjona unë vetë, si person. Prandaj unë nuk jam dërzu, prandaj unë e kam qenë mirë njohës, ndaj vendit, ndaj shtetit, ndaj njerëzve që më rrethojnë, edhe ndaj Zotit që më ka dhënë këtë fatë. Pa tjetër, pa diskutime, dieta jo. Na jep një sprov
dhe na jep forcën për ta përballuar apo jo. Kështu që Kejla e ka plotësuar vullnetin e Zotit në mënyrën më ideale të mundshme. Bravo e dashur. Alonso fatkeqësisht Okel ka realizuar për fatin e tij, nuk e di, shumë operacione. Kur e ka marrë vesh dashur miq për herë të parë, kur jam informuar që Alonso ja ka realizuar deri tani 46 operacione, jam shokuar komplet. Pra, 46 herë narkoz apo sa i bie? Në narkoz, ky është fut mbi 300 herë për kontrollet, por operacione. Operacionet mirë fillta, po. Është bë 46 herë. Pra, 15 vjeç. Po. Mbi 300 herë në narkoz, 46 operacione. Ishim shumë kurioz një herë me njërin nga infermierët kryesore të spitalit edhe po i numëronim. Se po tentoni ti numëroni, po tentoni. Vetëm të njëri aty. Vetëm të njëri spital në jug të Londrës. Londrës. Që ky ka hik kur ishte 5 vjeç. Mm-hmm. E mrapa, sepse ne ishim në një spital në qendër përpara. Te ai spital u shfut 300 herë në narkoz. Oh, my God. Nuk pëlqen ti numëroj, po është diçka që du ta di për veten. Pa diskutim, është normale, vetëm të krijosh një ide që ku jam unë, ku kam qenë dhe ku jam. Pa, pa. Po sot Alonsoja, që ne i përshëndesim fort, o shpirt, edhe gëzon një shëndet gogjat mirë, ha? Gogjat qëndrueshëm, ndoshta jo 100%, por ne shpresojmë për më të mirën, tash i lutem, si thua. Nuk du të jem negative. Ose realiste je, Dion. Realiste jam. Në të thuaj, ha? Alonso, nga një problem të një tjetër, nga një problem të një tjetër. Sa të kësish a shumë, së qëra. Sa shumë nga ka shku jeta, sëpse ne fillum për një operacion, e përfundum të ku jemi. Alonso, fatkesisht, pas transplantit zorve, kaloi kancer. Edhe kanceri më shokoj, të mërroj si njëri, aty e përjetova, thashëm, a dhe këta në duhet? Ai moment ndodhi se ndodhi apo ishte thjesht që ishte si pasojë e pasojë e problemet, nuk e shpjegojnë dot. Apo nuk shpjegohet akoma. Është ndoshta nga ilaçet e tepërta që ka, ndoshta nga trupi, reagimi i trupit, kush e di. Çdo njeri ka solucione të tilla në trup edhe varet se sa aktiv mund t'i ketë. Edhe ti u shfaq. Fatkeqësisht këtë ndodhi. Po, i ndodhi. Ku ishte Kejla aty? Si ndodhi? Çfarë ndodhi? Çfarë bën me ty? Ne bëm një kështu kamër quhet, futet nga goja edhe nga e pasme për të kontrollu zorët se si po shkojnë transplanti, edhe... Si quhet ajo fibrogastroskopi, mos gabojmë. Mos gabojmë ashtu quhet. I'm done. S'ka problem, nuk ka problem. Nuk ka problem. Nuk ka fshi tani se jam emocionu. Nuk ka problem. Gjatë kontrollit me kamerë, këta te... Evidentuan, diçka që nuk shpa. Te zorët të trasha, gjedën një quma, një puqër, mas, një mas, që ishte shfaqish se ishte kancer. Edhe unë isha në Barnet, ishte spital, me qunin, qunis ishte mirë në të kohë, dhe marrë një telefonat nga spitali Jugut. Edhe më thajmu, nesër, urgentisht, duesh me ardhë një Jugë. Sepse kena pa diçka që nuk... A dyshove ke ledashur për një gjëtë tila, për nuk të shkoj, nuk të shkoj në ndja? Direkt e kam pyt, është kancer? Po pse o kejlë me ndohë shumë direkt, si pate atë ide? No, më thamu, do flasim kërë dhish këtu, më të lutëm, i thash po, jo. Intuita edhe kontroli që ata kanë pa... Diqa dyshove që arritit e ka i përfunde? Momentis, mënyra se si ma thanë, urgjente, besove se diçka është shkonë mirë. Sa shkoj kjo ko e zymët e të mërshme e fazës kancerit? Nuk zjati shumë, sepse ata e futën saltë operacionit, se kënë nuk përbalon kimot e forta prej operacioneve dhe imunitetit që ka shumë të dohë. Imunitetit jo shumë i mirë, po. Thjesht, kanë përvu lëlloj alternativa shilacesh që ta shpëtojnë, edhe isha me Alonso nuk reagoja dotë. Nuk qaja do të, nuk reagoja do të, po spitali brëndës, unë isha jashtë, e kishë nëgjerë Alonsën për fresh air, për me marrë air të pasër, për me ensë, këshu. Edhe, vetëm kam bëllë telefonin, se më tha po ajo që është kancer. E më bëllë telefonin, nuk do të reagoja do të në sytë Alonsës, për t'i fut friken.
Se atëherës ishte edhe një moshë kuptonte, nuk ishte foshnjë. Normal. Edhe ai më njeh, sikur e njohën atë, ai më njeh mua. Mos e normal. Edhe më tha mua çdo gjë në rregull. Më thash un po, thash. Kush ishte? Spitali, thash. Po do ikim çik në jugë, thash. Të bëjmë një kontroll tjetër sepse këtu s'din mirë. Kam ikë, sa kam hyrë aty te dera, kur më kanë parë infermierat, e kuptuan që unë e di. Se nuk kishin guxim të ma thoshte njëri. I thash un du break, du pak pushim. Po pushim që të marrë, që të marrësh veten, kuptohet natyrshëm. Edhe e kam lënë Alonso brenda aty. Edhe nuk e di se si kam arritur në shtëpi, se mbajmën. Dhe e di se kam qarë gjithë rrugës. E se mbaj mënë se qa më ka ndodha të ditë, se si kam vajtë të shpia. Se nuk... shkëputur ajo pjesë, shkëputur ajo. Nuk ja u tregoja do të asë shpies, nuk ja tregoja do të asë shoqërijes, nuk doja të flisë me asë njëri, po s'doja të rjasë vetëm, po janë ca situatë një herë që nuk ditë njëri u se si dalë, nuk ditë se si të reagoj. Edhe për mu ka qenë shumë avështirë, sepse kam drydhë gjithmonë emocionin, nuk kam dash të shfaqem, kam dash të jem ajo superpower ke djali, jam fort. Asnjë njeri nuk është prej gurit. Ajo është gënjesës çaj, po më çaj sa dush. Shqyhe duke qarë, thua. Përse së gati më kanë marru lotët, po. Edhe gati më kanë marru lotët. Pa të skutim, shumë se normale. Është fëmija, edhe kush ka fëmija më kupton. Edhe ato që s'kan fëmijë, që kanë familjarë, më kuptojnë, por... Normal se është pjesë e jotë, është gjaku jytë, është trupë jytë, është mishë jytë, kuptojnë. Vetëm kush gënjen që në është, edhe unë i kanë thënë Zotit pëse, edhe unë jam... Je revoltuar ndo njëherë me Zotit. Po, kam hynë kishë, i kanë thënë Zotit, a ti dhash provat, a ke më, më kuptojnë, të gjithë njëri ndodhin të situatë. A je besimtar e fuqishme, okay? Politike një, fejën dy, e ca gjona që janë ndërlikume nuk pëlqen t'i prek. Unë jam katolike, se vinë nga mirdita që dihet se janë gjithë katolik. Kuptoj. Po, unë besojnë Zotë. Po, nuk i këshu ekstremiste, absolutisht jo. Ekstremiste, të Zotë e di që është ekstreme dhe ekziston edhe është i fuqishëm, për këta jam e sigur që është diçka i fuqishëm. A praktikan, a i praktikan të e besimin apo jo? Jo shumë. Ska problem. Asun. Jam mundu të shikoj gjitha anët, edhe të Kuranit, edhe të Biblës, edhe të Budës, edhe të fuqit. Shkulturën vetë. Jam mundu të marrë anën pozitive, kush më dimo mu të përcjell pozitivitet, kush më dimo mu që ka përcej këtë loj situatë, më ka pëlqy meditimi, më ka pëlqy... për kushtimin ndaj trupit. Okej, je dhe praktikante jogës, mos harron na thuaj të keqen, ha. Jo, jam praktikante e Reiki-t. Kam mbaruar një kurs Reiki, edhe më e forta kur e kam bërë atë kursin, unë di anglishtën cop cop. E di anglishtën cop cop. Po, ai është. Dhe tani anglishta jote ka mbritur në perfeksion, çarçaf. Pa, jo, profesion në dhja Shqipe. Po jo, mirë, sepse më dha shansi të mësojnë në spitalin, në fakt, me doktorat, me njerëzë, nga stjasi fjallë dhe për tre mujë më sova anglisht për të marrë vesh. Nga që u përballe, fuqishëm, shpite shpite po. Dhe dhja se që ndodhë me fëmin tim, dhe tisha e sigur që unë i di gjitha informacionet, të kuptonë, dhe aty lini. Si kanë qënë këto pas stop? Faleminderit Zotit të larkëqoftit, të kancerit, u krye me sukses, u discharge, pra nuk ka asnjë lloj rreziku më të Alonzoja. Si kanë qenë këto pasojat të tjera, këto problemet e shëndetit të Alonzos? Nuk ka mbaru kanceri. Kanceri u hoq për ca kohë, u shfaq përsërin zorët e tjetë, ka kështu puqra quhen olcës këto, janë kanceroze, këj vazhdojnë të marrë ilaqet të tila për shërimin. Kishim në mars, Alonso u smur shumë. Pra në marsin e 2021, është tani? U smur shumë, sepse kishte problemin e këty në zorëve, olcët të zorët, edhe kishte problemet tjera që nuk i filtron të gjaku, edhe amoniakun gjak ju rritë shumë lartë sa përfundojnë në koma.
Sërish. Pa. Duke qenë disa pjesë të efektit të trupit atit që se përballon të do të kështu. Mu djali gati më hiku mars. Nga përdo? O, sotë. Edhe fatkesisht e përjetova ma shumë se shumë e herë tjera, sepse sa më shumë të rritet, ashtë më i ashtë më i ngjitur, jesë. Edhe ky ashtë më shumë kupton. Çfarë ndodhi kjo? Çfarë bëre? Si doli nga situata? Ne presim një operacion tjetër. Okej. Pra këtë ditë? Nuk kena datë kështu, po presim këtë muaj ose muaj tjetër, fillimit e muaj tjetër, bëjmë një operacion tjetër, ku do merret një nga... Në çfarë konsiston e operacioni radhës? Do merret një ven te arteriet, edhe do i ngjitet mëlçisë. Mëlçisë, okay. Mëlçia për filtrimin e gjakut. Për mos pas probleme me amoniakun që amoniaku shkoi. Që mos krijoj sërish. Nuk është pa kurr kjo si situatë te fëmijët e tjerë, nuk kanë ndodhur ndonjëherë të kenë fëmijë me amoniak lart, është te pleqtë vjetër, po jo. Por ja që ndodh, thuaj, ja që ndodh. Po habit shkencën, po nxjerr Po shpik smunje treja këtë quni. Se ku i gjenë këto batuta. Se ku i gjenë e bekuar këto batuta me gjithë këto në gjarje, me dikëshë në gjëra. Po mirë që gjenë batuta. Mirë që i aqë fort. Mirë që nuk dorëzohë shkur, halat qofë për gjitha. Po me ndërtimin, me gjithë këto problematik të Alonsës, me ndërtimin që farë drejqi do. Se ti me që më më fare mua. Ti me ndërtim, ti me bache, ti me lule. Ti me styling, ti ku ti qanë, po ti ha, ja ti me palester, ti me box, ti me gym, ta një daje mëndi në gocë, qëfar bët ti me kukuj, a më mëna, ma falë qik energjit, lutem, ja që live, ma dhërë pak energjit. Tregoj një batut, një shokut, më tha mu i shala, shkojnë menja ty me mësume, i dhonë avionit, tha se vedhë kur qikojnë pilotit. Alonsen me vedi. Ti vedhë kur qikojnë, shas ta jetë menjë. Kur kam qenë e vogël, fëmi, gjyshim ka qenë shumë punëtor nga këto ndërtimit. Edhe unë Graciel nuk bëm do të këngëtare, me se kam zoni në të... Nuk bëm do të këngëtare. Në fjestim gjithë të ua trupën. Ai i pritë të tullat vetë, e mërë të në dheun, i bërë bukur, i dekuron të i bërën të bukur. I bërën vetë, me kishë në furën, djegë tullën shpije, tjegullën shpije, mërë atë drunë në në kisha tjegullë më tronë se vetën, a shkoja e via mes fushës. O, zati madhe. Edhe që e vogël, gropët e gilqeres, duke hedhë zjarë, duke i bo, a këpëtan. Po s'ke patur frikë ndo njëherë, moj? No. Dhe shi nga të rego si është livja jote, spitali, shpia, ndërtimi, qëfar bën tjetër të timo i vajzë? Unë punën e kam si frimare, po punova unë jam rego. Stress free. Stress free. Puna është ndër ato që mu mandë me jenë gjallë. Edhe duke pas parësyrë se unë e luj vetë shpijën, në pëlqen të ndryshoj energjin e shpijës, ndryshoj gjona, divana, njona, tjetër. Shpesh. Shdo muj. Edhe doja me bëj një kurs, po nga që unë kam shumë qef, edhe në Kanada pash si ide që një femër, single mom, kishte hap një kompani për femra, edhe punoni vetëm femra, edhe më pëlqej si ide. Po ti nuk ke punuar vetëm me femra, ti ke punuar vetëm me meshkuj. Prit me tjerë, se doja me mësë unë. Ja, shikoj regjia jone dashur na shoqëron. Mos marrin zësh. E kemi llaçin vend powder foundation. Ama sy të bukur gjithmonë. Ta pa, ja, atë të lutem shumë. Plot optimizëm me pak vuajtje, kështu si konture kanë, por është e rëndësishme që janë pozitiv, me kurajë, me vullnet për të ardhmen. Shumë e bukur. I ka unë me fustan verë duke i ke kolegji. Okej, për kursin e ndërtimit? Po, kursin e ndërtimit. I ka unë del një grumu, për qa do të fillosh, se gjitha shkonin për make-up e për kështu, i thash unë ndërtim. Me ke fletë tjo lali. Edhe po më shikon të mund t'ju thë, për ndërtim. Qa të ati 2 meter gostu si modele? Tha, a je sigur t'a din anglisht? Se nuk po kuptojmë i duket. Po më qa degëm, tha mu i thash unë të përgjithë shumë. Okej. Si shkoj? Njerë u shokun gjithë shkolla, se isha e vetë mja femër aty. Edhe do mësoja të përgjithshmin
tullën, drurin, bojën, gjitha. Pra ti ke mësuar gjitha fazat e ndërtimtarisë. Si kurs ishte 3 vjeçar. Unë e bëna intensiv për 6 muaj. Edhe dola nxënë se më e mirë dhe ka marrë si nga... Si gjithmonë t'ishtë ndrit? Mora nga kolegjit 20 vegla falas. I more. I more. Edhe ata i sigurove. Sigurove. Po mi që i sigurove veglat për vete, mi që i sigurove për vete, po t'i bënë edhe diçka. Kur Alonso e është mirë me shëndet, ti turësh, pop, rulin edhe shojmë ne Alonsen në TikTok, dashër meq, në Instagram, në Facebook, gjithandej. Alonso ja i shkreti, Alonso e torturon mami. Këndejna nga spitali, Alonso ja pak më mirë, faleminderit zotit, pop, rulin dorë, lyen Alonso ja. Shohun Alonso, qa bëm ti mo Alonso? Po ndimoj mamin, tha. Do ta mësoj unë çun. Do e mësosh. Pa, po prit një herë sa të bëhet mirë me shëndet. Është shumë mirë kur është mirë, jena mirë, kur s'jena mirë shkojmë në spital. Kur si jemi mirë kemi te spitali. Po. Kur jemi mirë, do punojmë. Do punojmë. Cilat janë projektet e tua për të ardhmen e dashur? Fatkesisht, unë jam këmbëllëm në korrë, sepse nuk kam lënë puna e çunit. Por te kjo e ndërtimi do kishe një mesazh tim duket apo jo? Se gati miku. Po. Gati. Kishe një mesazh për këto femra delikate tona që i kemi ndonjëherë që gjithandej i gjejmë? Si të gjejnë bëjnë. Çfarë do na përcjellë në për mjet një mesazh kështu sensibilizue të rrrr? Çfarë do na përcjellë kemi? Kaluar minutazhin o bobo, do na kshyer regjia fare. Tani na tregu se më pak çfarë do i këshilloje? Pse jo do i sugjeroj diçka të bukur? Lidhje me ndërtimin. Nuk është turp. Ndërtimi nuk është as i vështirë sa duket. Sepse mund të bësh punë, jo. Shtim. Jo të bësh me hekur as kur ja marr vet. Pak më delikat. Me boj, me diçka, me nuk është turp, edhe nuk është punë burrash. Ajo është punë për gjithë. Bëjnë ta bëjnë gjithë, pse mos ta bëjnë gjithë? Pse vetëm burrat? Pse ka burrat e make-up-i për shembull? Këtë gratë ndërtimi. Bravo, me pëlqen. Një kualifikim tjetër që ti ke realizuar përveç ndërtimit për gjëra këtu në Angli? Kam bë... Qa ke bë ti? Kam si makinë në qepse, kam bë për shu. Edhe kam bë në balte me sa të bukra i kam bë. Po si nuk në e sëllë ndoj një harrove krejt, po edhe unë harrova të thoa, të kërkoj ndjes. Pra, e specializuar me arsim të lartë në polici në Shqipëri. Këtu me mjekësi që je bërë më mjekë se mjekët vetë, me si qëtë kjo punimi baltës, pa, punim artizanal, diçka e tillë, ndërtim të ri, reiki me falë të kërkojnë ndjesë e harrova, pra kraha salon, sos primar në jetën tënde, kela të rajim dashur miq, i realizon gjitha këto që sa po... Pastaj mirëm edhe me kopshtu, në, se kam kopshtin shpi, kam bërë gjitha bio, perimet, gjitha, tërshet nga kopshti, gatuj shumë bëj bjurek si ju plasën sy të mpa, jo apë nepsin gjithë. U shqyën rejtet sociale nga Kela Tarashi. Kele dashu si jeme rejtet sociale, ndo një herë qofë këshu edhe pak në vrika shumë nervozo i ke presë. Ta fashu në kam dhe atë. ke sharë ndo njëri nëse ndo njëri në këshu live brrrr? Jo, unë jam njëri që përdor shumë ironinë. E ironia e mjërëj me veti edhe i kujtohet mas i jave që a i kam thënë. Se fillimisht nuk e ka kuptuar një. Jo, fillimisht nuk ka mundur ta lexoj. Pastaj ka tentuar, e ka arritur qëllimin, e ka lexuar. Pasi e ka lexuar, pas disa ditësh... Ka reflektu se që a kam thënë. Po, pastaj mund ta ketë kuptuar një qka. Po, s'ka pas ku më marrë, se i kam fut blok. S'ka ragut, do të. Jo, s'ka ragut. Qëfar gjenë të kretit sociale, se të shumë aktive? E fillova njërë se nga që unë pëlqen të ledzoj. Okay. Edhe unë e fillova për tregu për libra, do e të flisa, ku, si shumë veni me durë? Nuk doli kina aty. Të flasë për libra të unë përke. Kur, unë faktu në pata fillu me bo video, për me, se doja me hapë website-in tim, Instagram-in tim të punës, për të zhvillu biznesin, gjeja punë private, për ndërtimin që kisha bo. Edhe, o bona i ditë më nerva, bona i video këshu. A dhe shpesh me nerva? Po, varet, po më preken ca... Disa gjëra, pa. Njam shumë njëri që jam feministe, do të mbroj femrën, drejtat e femrës, dhe kur kam fillu shkollë në policisë, kjo ka qenë sunimi im që të mbroj femrën. Dhe duke qenë se do të mbroj femrën... A dhe da kemi Kela Tarashin do njëherë policën UK? Nuk besoj, sepse është diçka që Alonso si pëlqen.
Nuk i pëlqen. Jo. A, kështu nuk ka lidhje. Okej. Okay. Zëre se nuk e nuk... fam. Do ishte knajsi, ka marrë gjithë. Çfarë pëlqente Alonsoja që sapo të bëhet mirë, sapo të kryej të gjitha operacionet me shëndetin të jetë mirë, çfarë do t'i pëlqente Alonsot që ta shihte mbretëreshën e tij? Kjo e din se unë du ndërtimin. Nuk kupton? Opala, kompaninë ndërtimi. Kompaninë ndërtimi, edhe vetëm me femra. Un menaxheri. Çuna jashtë. Un menaxheri zbor. Dy oficerë policie. Zbor. O çka i ta thema, çfarë do heqim? Jo, jam shumë mirënjohës i njerëz se do ta prek, më që un jam këtu. Okay. Jam shumë mirënjohës të gjithë çunave shqiptarë që mua kanë marrë në punë. Më kanë besu të puna, pavarësisht se është tabu për ata dhe unë isha një femër shqiptare duke punu ndërtim, edhe ku nuk besonin që mund të boja, duke pa fizikun tim, më thonin, hëj, tal është ti, ku shkon? Edhe më ka dhënë shansin që unë t'jem pjesë kompanive tyre, të punoj, më kanë bërë. Po që për momentin nuk je? Jo, nuk jam pun. Në pamundësi të përshëshërimit gjithandej me Alonson? Do kisha punu, nëse do kisha gjetë diçka, do kisha punu me ditë, sikur një javë jam. Më fleksibël. Po. Më të pranueshme me orar. Po këto më kanë pranuar, shqiptarët më kanë pranuar, më kanë dhënë shansin, kanë punu. Më kanë trajtuar si motër, si shok, si kolege, si gjithë. Edhe unë vërtet i vlerësoj dhe i them faleminderit shumë. Pa diskutimi, përshëndesin fort, përshëndesin. Ngjela vetëm te femrat i harrova çunën. Okej, që se s'kemi pajet pa çunën. Tash na trego projektet e tua për të ardhmen. Njëherë priority është djali. Pastaj pas Alonso e thit mirë këtë ditë. Pas djalit unë thjesht do të kem më shumë experience te kjo puna që do të bëj. Okay. Edhe unë do të hap një kompani me goca shqiptare tuja lloj. Ndihmojmë gjitha single moms, nënat e vetme, sepse është shumë shtrejt për të bërë diçka dhe janë shumë të pamundur, jo gjithë mund ta bëjnë atë që bëjnë në shtëpi time. Edhe pse jo, ndihmojmë dikan. Edhe në të ardhmen unë pëlqen të ndihmoj fëmijët e smur, sikur e kam bërë. Sikur e ke bërë edhe me bashkëshorten e ish-kryeministrit anglez. Po. David Cameron. Ka qenë vetmja shoqat që mu ka gjenë dafër, edhe ka qenë vetmja familje që kam pas këto, që më kanë ndihmuar shumë me plotësimin e letrave për mungesa ekonomisë ka qenë e frikshme. Disa herë pa diskutim. Në jetën tonë sepse ishte shumë e vështirë. Edhe për mos u ndje nënë se nëna donë mja plëcu kushtet fëmijës gjithmonë, më kupton? Më jep një dhuratë që unë t'i fusja po është pëmës, edhe si në kundrejt t'i kthej atë që ata më kanë dhuru mu, unë kam bo mbledhje fonde me historinë e qunit tim, ku në 2014 një eftum ke shpia e kryeministrit, ku ishë në atë kohë ishte David Cameron, edhe me dhe Samantha Cameron, naftoj natën e kishlinjeve që ne të mbledhnim fonde, sepse edhe ato kishin një fëmijë të smur, fatkeqësisht e humbën. Prandaj unë kam ndihmuar dhe do të ndihmoj prapë. Bravo. Duhet. Pra, me gjithë këto halle, këto probleme. Po. Me gjithë këto ndërtime, zbukurime, garden, baça, atje këto, me gjithë projektet për të ardhmen, edhe projekti charitys që zë vend tek Kela, halal qoftë me vajzë. Faleminderit. Seriozisht. Bravo nëna, babaj, bravo që ka keni kreuar një kelë, përvec e bukur fizikisht, por e bukur edhe mentalisht, edhe mendërisht, edhe shpirtërisht, bravo. Unë të falenderoj shumë. Falenderit, ju përftesë. Uroj një shërim sa më të shpejt për Alonson, dhe një lehtësim të shpirtit dhe të mendjes tënde, dhe një vim sa më të mbarë dhe sa më të shëndetshëm të jetës edhe tëndes edhe të Alonsos njëkohësisht. Por edhe diçka tjetër, a keni ndonjë mesazh sensibilizues të fundit se unë vdes për mesazhe? Të marr nga të ftuarit e mi mesazhe pafund sepse është misioni i këtij emisioni. A çfarë do na tregoje kështu si përmbyllje do na? Si përmbyllje. Përveç një përshëndetje, okay, s'ka problem, po një mesazh do të jap. Jo, do të jap mesazh sepse unë vendosa. Se ka edhe nëna të tjera e dashur, okay, të kërkoj ndjeshje të ndërpres. Ka shumë shqiptare në Mbretërinë e Bashkuar, posaçërisht në Londër, që pak a shumë janë në situatën tënde, por që i mbajnë situata të tilla të fshehta, larg mentalitetit, nuk i pasqyrojnë, nganjëherë janë edhe të depresionuara fatkeqësisht. Shumë depresionuara, e kuptoj. Çfarë ndihmoje? Unë vendosa unë të shpërndaj gjithë historinë e jetës çunit tim me këtë synim që është okay.
është okej qash, është okej t'jesh në spital, është okej sepse janë të ardhur nga Zoti dhe çdo njeri ka problemet e veta, nuk ka njeri pa probleme. Pa diskutim. Edhe sa më shumë ndrydhësh, bëhesh e fortë. E forta thyhet. Njeriu do të jetë elastik. Do ketë kohë për qarë, do ketë kohë për qesh. Se do kemi kohë për zbukurime, do kemi kohë për thonë, do kemi kohë për gjithë. Unë si kam jonë asë njërë, thonë se po më një. Bravo. E përmendi se është element, unë kam qënë live, kur ti ke qënë live një ditë dhe më ka, me të vërtit dashomiq, mentaliteti shqiptar ndo njëherë është i dhimshëm, më ka dhëmbur shpirti, pra në një moment saktuar, në vend se zonja, zotria, nuk ka rëndësi emrat, absolutisht të thonjë, bravo Kele Dashur që me gjithë këto probleme, me 26 operacionet Alonsos, ti e gjën forcën vetë vete dhe mbahesh femër, të ndihesh femër. Kjo është privilegj, jo çdo femër e ka. Jo, absolutisht. Kjo është një bravo e madhe për ty dhe unë këtu dua ta cilësoj. Kjo është piktura që djali im do të shikojë çdo mëngjes. Kjo më tregon që unë çunit nuk do dorëzohem. Kjo i tregon çunit tim se ne do ta kalojmë bashkë. Edhe unë kur më thotë ma që i vogël më thoshte sweetheart, you beautiful, je shumë e bukur, të du. Shpirt. Edhe po mos të mbahem unë, po mos të jem unë kështu si jam, ai do ta shikojë sepse diçka nuk shkon me mamin. Edhe unë kur zgjohem mëngjes, e para punës kujdesem për këtë shpirtin tim. Bravo. Për veten. Pastaj për shpirtin e Alonsos edhe për fjalën e Alonsos. Alonso është sepse zgjohem herë për të përgatitur ilaçet, ajo është në gjumë, po du t'ja jap atë imazhin, jo të ngrihem ato sy të lodhura të shkoj kështu te dhomatit sepse nuk por, i jap. Por më gjën e bukur. Po do të shkoj kështu, me gjithë energjinë, më të mbaja. Edhe ta zgjoj me dashuri. Me pozitivitet. Me pozitivitet. Sepse është shumë e rëndësishme pozitiviteti, është shumë e rëndësishme mënyra se si mendon, sa të shfaq. Po zdeshe vetën, se është gjëja më rëndësishme njëtë, po zdeshe vetën nuk e për dashnjëri, edhe kjo është... Edhe as të tjerët nuk të duan? Jo, se ti shfaq negativitet, rrëdhë vetës edhe më përgjithsi njerëzit kanë shumë probleme halle, edhe shkosh dikush me një sy, edhe kur dalë takoj shoqërinë, unë hallet i mia i le të shtëpia, se prapë aty mbresin, se janë të mik. Edhe pozitivitet e shfaq edhe tek tatuazhe, sa pëlqejnë tatuazhet e Kela? Nuk më mbarojnë pyetjet dashurmi, çon bobo, një orë gjysmë. Çdo tatuazh ka kuptim, çdo tatuazh e kam bërë. Çdo gjë ka kuptim tek ti, çdo gjë, çdo element. E kam zgjedh një tatuar që kam një ujkë dhe një femër që do thotë unë jam femër sensuale e përgatitur në gjitha anët, po jam edhe ujkë e pa ndryshushme, e fort, se femra ujkë është shumë e dashur për fëmijët e vetë, është ndryshushme. Enciklopedi e gjarje, unë falenderoj shumë. Shumë falenderit. Turoj çdo të mirë botës, po kryesisht shëndet, pas të gjitha tjera të bëhen vetë. Absolutisht, asi gjësë është e pamundur. Vetëm njerëzit janë ata që dorëzohen. Nuk duhet dorëzohesh për asnjë gjë në botë. Asnjë gjë nuk dorëzohesh. Kur nuk thuhet nuk mundem, zbohet. Jo. Thuaj po, do të arrij. Edhe vazhdon të ecësh përpara. Nuk është e mirë negativiteti për asnjë lloj arsye. Që unë po dorëzohem me çaj unë tani edhe të jem në ato njerëz që çfarë drita që fare. Është e nevojshme. Pa diskutim. Pa tjetër që është e nevojshme të lirosh, po jo ta marrësh me vete gjithë jetën, a bobo që am gjeti, o bobo që am dodhi. Hiku, next please, ecë përpara. Po mbaj të kukër mrapa nuk ke për të ecë përpara. Që unë e kam lënë gjitha mrapa. Ne jërë më thojnë, po ti pëse shkom psikologi, pëse s'diskuto. Jo, mës kam nevoj. Ka nevoj psikolog për mu. Falinderit Kela Tarasi. Falinderit shumë. Edhe i du gjithë që më dun, më respektojnë, komente pozitive, negative dhe ato negative ti du, se më tregojnë që unë jam dikushi, kanina. Faleminderit shumë, edhe nuk e di, të mira pa fund të uroj. Shumë faleminderit edhe për ju, edhe për gjithë shqiptarët kudo që janë, shëndet, mos mërzit një nonat. Bravo, faleminderit shumë. Dashur miq, faleminderit që keni qëndruar në këtë intervistë gjatë, shumë fantastike. Në këtë intervistë një nëne shëmbullore, të një nëne model, të një nëne mirëditore shqiptare,
model për gjithë ne, duke filluar nga unë këtu në studio dhe gjitha ju që na keni ndjekur. Unë e falenderoj shumë Kelen edhe në emër tuajin. Vazhdoni e kontribuoni për për Alonsën edhe për Kelen. Ndiqeni në Instagram, në TikTok gjithandej. Kela është me ju, ne jemi gjithandej. Sonte kemi patur kënaqësinë që ka qenë pjesë në Albuquerque TV, por nuk do ta kemi vetëm sonte, ne do ta kemi Kelen gjithmonë. E kemi patur edhe ditët edhe herët e tjera, vitet e shkuara. E patëm sonte, do ta kemi sërish së shpejti. Dashur miq, ju falenderoj. Në këtë moment ishte edhe fundraising për Alonsën edhe për Kelen. Ne do të jemi sërish së bashku të dielën e ardhshme. Ju ndërkohë vazhdoni e qëndroni në shoqërinë e programacionit të Albuquerque TV në Vim. Pash natrin mirë. Natën. Hallo. 'Qëllimet e tyre, për ta bërë jetën më të mirë, për ata që i kanë në mendje çdo moment, për ata që janë atje, në vendlindje. Ne, Maria dhe Easy Pay, e dim se sa e rëndësishme është familja. Kjo është arsyeja pse dërgesat me ne janë më të shpejta, të sigurta dhe të lira. Ria Money Transfer dhe Easy Pay dërgojnë para aty ku vërtet ka rëndësi.